Projektimi, do të thonë tash ende jemi në çështje dokumentash. Ende jemi në çështje dokument. A Kosova ka nis punën? Kosova ka nis punën. Edhe e kanë afru. Ata do me thënë neve atë çka kemi të përbashkët e kemi tunelin, Okej. okay. parashihet të jetë tunel, ende nuk ka një Është i përbashkët a është i Maqedonisë? Jo, është i përbashkët tuneli. Ajo çka neve nuk mund të japim informata shumë konkrete për tunelin, sa do të jetë gjatësia e vlera, sepse se kemi projektin kryesor. Kur ta kemi projektin kryesor, atëherë do të kemi të gjitha informatat. Tani do të thotë ata punojnë vetëm në pjesën e rrugës së tyre, por për projektin, siç kemi bisedu edhe me ministrin e kaluar, edhe me këtë aktual, po edhe me vetë kryeministrin Kurti, është diçka që do shohim të gjejmë qoftë nga buxheti shtetëror, por edhe grant edhe kredi nga bankat ndërkombëtare. Okej. Mos harro se ti ke background Kosovë edhe të bie hise për çdo di rrugë luftesh më shumë se sa çdo njeri që ka qenë ministër apo zëvendësministër para teje. Jo, nuk e harroj, madje jam shumë krenare për këtë. Edhe është e vërtetë që janë rrugët që janë prioritetet e mia. Dhe uroj që aq sa kam mandat të mundem të shtys sa më shumë. E them me gjithë zemër. Kjo bëhet për shkak se ti ma lehtë shkon te dajet. Edhe te axhallarët, edhe te gjithë, do me thënë, familjen na lidh diçka me Kosovën.